E kam thënë, e kemi thënë gjithë në fakt që në fillim të muajit prill e deri në fund të qershorit, këtë e kemi parashikuar, nuk është se ndodhi rastësisht. Pra, jo, deklarata të lutem do shkoj. Jo, mos mikë, deklaratën pastaj bëjan edhe çfarë duash. Atëherë, sa për deklaratën, kryeministri vet e citon një poezi dhe i drejtohet zotit Berisha dhe interpretimin më korrekt të kësaj deklarate e bën zoti Berisha. E thot kryeministri dhe unë i qëndroj të njëjtët interpretim. Është thyese për shqiptarët? E para duhet kuptojmë që nuk i referohet shqiptarëve as pak. Kush ka vestë dëgjoj, kush ka vestë ta kuptoj. Këta kanë një disa javë, por mos thënë dhe muaj, që flasin me pa drejtë në emër të shumicës shqiptarëve, që nuk u ka dhënë shumicës shqiptarëve këtyre këtë drejtë flasin në emër të atyre, e që në emër të shumicës shqiptarëve sipas tyre këta Luli me Monikën do ngrihen e do, dhe sigurisht në mënyrë figurative, për Lulin dhe Monikën në këtë vend nuk ka për të ngrit asnjë, jo sot, po edhe mot. Kaq arrestimi 11 kuksianëve. Mbaroj tani të lutem. Jo, arrestimi kuksianëve. Mbetën dy argumentat. E dyta se...